Po pse zgjodhi Amerikën për të përcjellë mesazhet e një drejtësie të pavarur, sepse Amerika aty ka qenë, aty është, po pse SPAK-ut në Shqipëri. Nën SBA-ja dhe BE-ja, sidomos SBA-ja është këmbgulje shumë e madhe për reformën drejtësi, për drejtësi. Janë ata dhe ne e dim shumë mirë mbështetësit e mënej, domethënë, e dim jemi këtu dëshmitar se çfarë betejë ka, duke përfshirë dhe kryeministin që del sigurisht më sërish. Por po të mos ishim ne, thot Rama, nuk do të ishte bërë. Po të mos ishte Partia Socialiste si forca shtetëbërse, reforma në drejtësi nuk do të ishte bërë. Amerika atje ishte edhe para se të vinim ne, por erdhëm ne, patëm ne vullnetin për ta bërë dhe u bë. Cili vullnet? A ka dalë zoti Dumani dy herë publikisht se aq i etik duhet të ketë ai, domethënë kreu i SPAK-ut, që thotë që ka rënë 40% domethënë çështja e denoncimit nga institucionet janë përthetuar në administrat, në tatime, në dogana, janë bilbilfyrësit që zoti Rama i bëri me shumë buj, domethënë që do të zbulonin korrupsionin. A nuk janë institucionet që refuzonin me të dokumente për incineratorët në parlament? Ku e morën kurajën këta? A thotë kreu i SPAK-ut që pjesa më një pjesë e mirë e drejtuesit policisë më shumë bashkëpunon me krimin sesa me SPAK-un? A ja, pra çfarë do që të themi ne që zoti Rama del si mbështetës i madh i reformës në drejtësi i SPAK-ut, në realitet del e kundra. Përderisa kreu i SPAK-ut e ka thënë këtë publikisht, do të thotë që kanë ardhur gjërat në atë pikë sa ai nuk i beson më shkresurinave, por është detyruar të drejtohet opinionit publik për të kuptuar që puna e SPAK-ut mund dështohej për shkak se kjo qeveri, do të thonë, edhe gjithë klasa politike as nuk e ka menduar në herë që mund dali para drejtësisë. Aq më pak zoti Rama. Dakor.